Të dashur qytetarë dhe qytetarë të Tiranës, të pranishëm në këtë protest vëllezër dhe motra, zonja dhe zotri, së pari një përshëndetje të përzemërt, mirënjohje të pakufishme për të gjithë ju sot në këtë protest madhështore, që keni lënë çdo gjë dhe keni ardhur nga të katër anët e Tiranës dhe Shqipërisë në një protest të revolucionit tonë demokratik paqësor, në një protest me të cilën ne jemi të vendosur t'i shkurtojmë orë dhe ditët, muajt, kësaj qeveria antishqiptare me në krye Edi Ramën, i cili faktohet para Shqipërisë dhe shqiptarëve dhe botës si pushtuesi më i egër i këtij vendi, si Çubrilloviçi i vërtet i këtij vendi. Edi Rama është armik i qenjes suaj, është plaçkitësi më i madh në historinë e vendit, është armik i miqve tanë në Shtetet Bashkuara dhe në Europë. Në rast se u kujtohet vite më parë, flakët e Siletsk, flamurin amerikan. Pak vite më parë, rekrutonte sikur të ishte siamez me Lukashenkon, kryezbulues të Shteteve të Bashkuara. Një vit më parë, zhdukur nga faqja e dheut në Shqipëri, flamurin e NATO-s, Aleancë Atlantikut Veriut, e cila përbën sot aleancën më kryesore të paqes dhe sigurisë në botë. Shqipëria e etërve të tij barbar është modeli i tij. Shqiptarët në 8 vite u paksuar me rreth 1 milion banor, me këto ritme Edi Rama synon që pas 16 vitesh këtu të ketë ndërtesa bosh, të ketë kampe refugjatësh, ketë qerë dhe trafikantësh, por jo shqiptarë të vërtet. Por ne jemi sot këtu për t'i thënë atij se ky revolucion nuk mposhtet nga asgjë, se këta burra dhe gra që ti shef këtu, një lloj si student të viteve të 90, janë misionar të pamposhtur. Edhe atëherë, të pak të ishin ata që besonin në misionin e studentve. Edhe sot, ka plot që nuk besojnë në misionin tonë. Por marshi i studentve ishte marshi i lirisë për mbysin diktaturën dhe çlirojnë shqiptarët. Marshi juaj është marsh i lirisë, do përmbys monizmin e bazuar në krimin, në drogën, në vjedhjen dhe plaçkitjen. Do e shtroj Shqipërinë në vendin e bekuar për shqiptarët. Vëllezër e motra, zonja dhe zotri, sot ne jemi
sot se cili prej jush, çdo njeri këtu, është në mision.